Përshëndetja, faleminderit për pjesëmarrjen. Jemi në këtë konferencë për shtyp me presidentin e Partisë së Lirisë, Zotin Ilir Meta, por dhe me kryetarin e Komisionit për Politikën e Jashtme, ambasador Agim Nesho. Fjalën tani po ja kaloj presidentit Ilir Meta. Faleminderit Dea. Sot do të fillojmë këtë konferencë shtypi me një qëndrim që ka të bëjë me politikën e jashtme, sidomos atë rajonale. Pasi në mënyrë të përsëritur Edi Rama në funksion të agjentës së Beogradit bën jo vetëm akte të cilat kërkojnë të shmangin vëmendjen nga korrupsioni skizofrenik që ka mbërthyer vendin dhe shtetin, falkapjes totale që i ka bërë gjithë institucionet përfshirë edhe në mënyrë të veçantë drejtësin, duke kryuar debate që nuk ekzistojnë dhe çështje apo aspirata që nuk ekzistojnë, por që i shërbejnë shefave të Edi Ramës për ta përdor atë sjelljet e tij, veprimet e tij papërgjeshme për të dëmtuar Shqipërinë, për të dëmtuar Kosovën, për të dëmtuar çështën shqiptare, jo vetëm kaq, po për të minuar vlerat europiane dhe euroatlantike në vendet tona dhe në rajonin ton, dhe kuptohet që kjo shkon në interes të Serbisë në radhë të parë, por pasi diskutim në interes akoma më të madh të Rusisë. Deklarata e fundit e vulin zënës kryeministri i Serbisë, i cili nënvizon faktin që takimi i Ramës në Athinë i shërben nacionalizmit shqiptar për Shqipërinë e Madhe, është thjesht një shërbim i kërkuar nga Edi Rama për të paraqitur si patriot i madh që synon të bëj Shqipërinë e Madhe, kuptohet atë që po tretet fal projektit të tij në 1 milion shqiptar, ai sa është tmerruar dhe nuk bën publike të dhënat e sensit, ndërkohë që në Kosovë të dhënat publike të sensit bëhen transparente në mënyrë periodike. Jo vetëm kaq, po ky qëndrim i Vulinit dhe thirrja e tij për të bashkuar serbët dhe grekët, se vetëm bota serbe mund të ndaloj Edi Ramën, është vetëse qesharak edhe i tupshëm dhe tepër i lezushëm për të gjithë shqiptarët, por edhe për të gjithë qytetarët e këtij rajoni, të cilët aspirojnë që vendet e tyre të integrohen në bashkimin evropian dhe të mos jenë më peng i lojrave të autokratëve. Nuk ka patur dhe nuk ka kryeministër më të mirë apo jo se sa Edi Rama për Beogradin, ai sa është quajtur më i miri që pas Pašićit. Pasi falti janë bërë dëmet jashtëzakonshme jo ndaj Shqipërisë, procesi integrimit të së cilës është ngadalur në mënyrë të jashtëzakonshme. Dihet që Shqipëria e nënshkroi marrëveshjen e stabilizimit asociimit në vitin 2006 përpara Serbisë dhe Malizi, ashtu si sikurse dihet që ato e i çelën negociatat shumë përpara Shqipërisë në 2014. Dhe Edi Rama ishte kontributuesi kryesor në zvarritjen e këtij procesi, sigurisht për gjoja prefektin e Fierit, që nuk votonte ligjet që kërkonte integrimi evropian, dhe më pas kur erdhi në pushtet, për arsye sepse asgjësoi llogaridhënien që është baza e gjithë procesit të integrimit evropian. Është po kështu e ditur se Edi Rama është ndër të angazhuarit më fanatik të projektit të ndarjes së Kosovës. Është gjithashtu ndër themeluesit në nish të projektit Ballkanit të hapur, një nismë okulte. Është gjithashtu autori i hedhjes në gjyq për të parë dhe besoj të fundit në historinë e shtetit ton edhe shtetit Kosovës, të kryeministit të Kosovës, Zotit Haradinaj, nga kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama. Dhe kjo padyshim që është bërë me porosi. Është njëkohësisht autori deklaratës skandaloze që tronditi dhe mediat britanike,
Severiu i Kosovës është tokë askujt. Pra, vendindja e sa buletinit është tokë askujt. E shumë e shumë herojve të Kosovës, jo të Kosovës, për të Shqipërisë, pa kontribut në cilën nuk do të isha arritur asë, dhe sakrifikim në cilën nuk do të isha arritur asë pavarësia e Shqipërisë në 1912. Por kështu, është Edi Rama, autori deklaratës skandaloze, në ceremoninë së lemne në kuvendin e Kosovës, me rastin e 10 orit të shpallis pavarësis, se a i shikonte një ëndër që sa afërmi Shqipëria dhe Kosova do kishin një president. Pra, që Kosova nuk kishte nevoj për njohje ndërkombëtare dhe për vendin që takon në organizatën e kombëve të bashkuar, sepse kuptohet dhe sa dy vëndet do kishin president, kuptohet që nuk do të kishin donim me dy shtete të pavarura. Dhe ishte pikrish kjo deklaratë e Ramës, dhe një artisti të emocionuar, por e mirë kalkuluar dhe e porositur ndaj tij për të bërë, e cila zgjoi më njëherë shqetësimin e Serbisë për planet për Shqipërinë e Madhe dhe ekosist që i dha municion asaj për t'ju vërsulur edhe atyre njojeve që ishin bërë Kosovës për t'i zhbërë ato duke përdorë deklaratën e tij, pra që këto dy vënde do kenë një president, do t'jenë një vënd në të ardhme. Gjithashtu, është Edi Rama i që u vonua më shumë nga të gjithë përse takon sulmi terrorist të Banjskës, i sponsorizuar nga institucionet e Serbisë, duke e relativizuar atë të shkaktuar thjesht nga grupe lokale terroriste. Dhe, jo të më kaqë, por është Edi Rama i që kur rëmbyen policët e Kosovës në territorin e tyre nga ushtria serbe, nuk e dënoi këtë akt, por tha të presim OSBE-n, të presim KFOR-in, të presim NATO-n, presim të gjithë botën. Është ai i cili provokon vazhdimisht Kosovën, pavarësinë e saj, shtetin e saj, dhe njëkohësisht i mban ison Serbisë dhe është bërë avokati më i flakët i saj në çdo tavolin për të mos rënduar atë duke kërkuar të vendosë sanksione ndaj Rusisë. Por është ky pari që i vendos sanksione Kosovës. Njëkohësisht është ai i cili u vendos në shërbim të projektit të Ballkanit të hapur, që nuk ishte asgjë tjetër vetëm një alternativë kundër integrimit evropian të vendeve të rajonit ton, kundër procesit Berlinit, i cili është procesi më gjithëpërfshirës i përkrahur nga 6 vendet, të cilat janë në pozita të barabarta. Është i vetmi proces që ka dhënë rezultate konkrete, sepse jo vetëm shoqërohet nga garancitë dhe mbështetja financiare BE-s, por ka ngritur dhe mekanizma monitorues edhe zbatues. Njëkohësisht është ky proces i Berlinit që mbështet krijimin e një tregut përbashkët rajonal, të bazuar në 4 lirit, që fuqizon procesin e zgjerimit, duke i përshtatur reformat e kërkuara me mbështetje të mirëfillt financiare, krendryshe nga Ballkani i Hapur, që u krijua vetëm si një alternativë minuese ndaj antarësimit në BE, duke e tjetërsuar rajonin ton në një komunitet politik hibrid autokratësh dhe autokracish. E duke thënë gjitha këto, dua të theksoj edhe njërë tjetër, se ne jemi shumë vendosur për një politik të jashme, bashkëpunuese me të gjithë fqinjët, pas një paragjykim, kuptohet duke parë dhe interesin reciprok, interesin e integrimit evropian të vendit tonë, por edhe të gjithë rajonit, edhe pse takon marrëdhënie me Serbinë, pavarësisht nga këto qëndrime të cilat i kemi shumë të hapura dhe i kemi shumë parimore, ne nuk dëshirojmë të ndikojmë në zhvillimet e brendshme në Serbi, përkundërzi, por padyshim që do donim të shikonim një vend
gjithnjë më demokratik, një vend që vërtet ka përqafuar vlerat më të mira europiane, që respekton të drejtat e njeriut, që nuk përpiqet të tjetërsoj pakicat apo të humbas adresat atyre, siç ndodh për fat të keq në luginën e Preshevës, dhe jemi të vendosur të bashkëpunojmë me ta mbi bazat e partneritetit. Por pse e takon çështjes Kosovës, ne do të respektojmë gjithmonë vullnetin e udhëheqësve dhe institucioneve të zgjedhura të Kosovës. Nuk ka rëndësi se kush është sot e nuk ka rëndësi se kush do të jetë nesër. Kosova është qytet i pavarur. Dhe këtë e ka shprehur jo vetëm populli i Kosovës këtë vullnet, po njëkohësisht këtë vullnet e ka njohur bota e lirë dhe demokratike, dhe mbi gjitha këtë vullnet e ka njohur, e ka legjitimuar dhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë Qedi Rama asnjëherë nuk e ka përmendur në 11 vite pushtet. Kështu që ne do të marrim nga Serbia çdo gjë të mirë që ja ka, po jo atë miellin me probleme të mëdha që ka, sepse është çështje shëndetit të qytetarëve tanë. Po ne nga Serbia kemi marrë dhe o marrim modelin se si ajo ka arritur t'i ketë të ardhurat në 22.6% të produktit brendshëm bruto. Ndërkohë që ne kemi 27.5% se Edi Rama vjedh pa frena ditë e natë. Ne do të marrim nga Serbia gjithashtu disa nga eksperiencat e saj më të mira, përse takon tërheqës investimet tuaja. Megjithëse modeli ynë bazë mbetet ai i Maqedonisë si më i suksesshmi dhe si vendi me kapacitetin më të madh eksportues në rajonin tonë. Ne do të marrim nga Serbia patjetër edhe për mësime për gjithë mënyrën se si ajo mbështet fermerët e saj, se si ajo mbështet blegtorin dhe padyshim ne do t'i mbështesim edhe më shumë se sa ajo fermerët tanë, lektorë tam, në mënyrë që ata të mos falimentojnë nga një konkurencë e pandeshme dhe për shkak se janë të braktisur qëllimisht nga shteti i tyre. Kështu që marrëdhënie tona me Serbin do të jenë marrëdhënie shumë transparente në interes të dyja vendeve, por kurse si të marrëdhënie janë dhe do të mbeten në interes të paqes dhe stabilitetit të rëndë tonë, kur Shqipëria nuk do të shfrytëzohet për të ngulur thika pas shpine Kosovës, dhe vetëm Kosovës, pa asë një vëndi tjetër në rajonin tonë. Faleminderit. Do shtë ambasador, ne shumë më të thoshtë diçka tjetër. Faleminderit, zoti prezident. Unë mendoj që analiza ishte tepër e saktë për gjithë të fenomen dhe një politikë tashmë e dukshme antikomtare që Rilindja dhe Zoti Rama bëjnë sidomos ndaj gjysmës kombit ton, Republikës së Kosovës. Nevoja që ka korrigjimi i politikës jashtme për të bashkërenduar dhe për të vënë si çështjen më të rëndësishme çështjen e konsolidimit të pjesëmarrjes në organizatat kryesore ndërkombëtare të Republikës së Kosovës. Së dyti që dua të nënvizoj është që lojrat nacionaliste, të cilat Rama i bën për të zhdukur vëmendjen ndaj problemeve korrupsionit skizofrenike dhe galopant që ka zënë Shqipërinë, ikjen dhe largimin e mbi 1 milion shqiptarëve nga Shqipëria, kthimin e Shqipërisë në një tokë të djerë që Partia e Lirisë që në krye të erës e ka thënë disa erë që po bëhet një politikë antikomtare ndaj shqiptarëve, të gjitha këto tregojnë që kjo politikë nacionaliste i shërben vetëm vasalëve të tyre, vasalit të Serbisë, dhe u pa qartë në deklaratën që bëri Zoti Vulin, që ishte shërbimi fundit ndaj një vasalit si që është Zoti Rama. Ju faleminderit.
Atëherë, zoti Meta, pas lëvizjeve të fundit, a mendoni se mund të ketë një arrestim të mundshëm apo amnistim të kryebashkiakut Erjon Veliaj, ndërsa ky i fundit ka deklaruar ditën e djeshme se nuk tërhiqet nga detyra e kryebashkiakut? Askush nuk pret që Erjon Veliaj të tërhiqet me dëshirë nga magazina Jovan Bartit, që është magazin shumë e madhe. Ka dhënë 10 milion metra katror leje ndërtimi, duke shkatruar dhe paralizuar kryeqytetin. Ndërkohë që erdhi me premtimin për moratorium. Pastaj këto 50 të inceneratorë të gjitha këto të hënë e shumë të tjera si këto, janë pasi diskutime në tregu si a i peng i gjitha aferave të ti. Dhe në i pritmërit madhe të kjo drejtësi e kapur nuk mund të kemi, pra shqyë sepse faktet e shkeljes ligjit nga anë ti kanë qenë publike me kohë, është bërë publike për e vitesh fakti që a i ka firmosur dhe ka uzurpuar kompetencën e kryetarit të këshillit bashkiak dhe të këshillit bashkiak, duke zhytur në borxh kryeqytetin dhe gjithë banorët e gjithë rajonit Tiranës për 30 vitet që vinë, por pasi diskutim me protesta vetëm do të përshkallëzohet edhe do t'jetë afër dita e them edhe njëherë që nën Liza do ulet karrikën e tij, ajo nëna që e nxori si kriminal në mes të natës për jashtë nga shtëpia e bërë me sakrificat e fëmijëve të saj në emigracion. Ditën e djeshme është parë dhe ministra e infrastrukturës Ballukun Spak. Keni një koment? Nuk kam ndonjë koment për drejtsinë në regji. Fakti që u bë kaq kohë që Edi Rama është i lirë, përgjegjësi kryesor për aferën e gjeneratorëve dhe gjithë aferat e tjera, nuk na krijon asnjë lloj entuziazmi për heronjën e Spakut. Faleminderit. Atëherë edhe do të jemi vazhdimisht në kontakt, ndërkohë që dje Komisioni i Organizimit përgjithshëm e Komisioni i Organizimit Tiranës vendosën që në fillim të muajit korrik të zhvillohet konventa zgjedhore e Tiranës e Partisë Lirisë. Do t'jetë ngjarja më e madhe pas konventës historike të 27 aprillit dhe i ftoj të gjithë anëtarët, simpatizantët dhe sidomos të gjithë ata që duan të jenë pjesë e këtij procesi kaq të hapur dhe përfshirës, të na bashkohen edhe padyshim që do të jenë gjithmonë të vlerësuar në bazë të meritokracisë. Faleminderit. Faleminderit.